të shkosh sot në drejtim të liçenit artificial, të duhet të përballosh një trafik shumë të rënduar në rast se udhëton me makinë. Por nëse je komsor, do duhet të thithësh tymin e automjeteve dhe plurin që mbulon gjithë rrugën. Kjo është pamja e rrugës nën digën e liçenit, e cila të çon në drejtim të Farkës në një ditë pushimi. Situata është e ngjashme edhe gjatë orëve të mbrëmjes. E gjithë kjo situatë është kthyer në një shqetësim për banorët, shoferët, por edhe ata që duan të relaksohen në parkun e vetëm të liçenit artificial. Pse po kalon me biçikletë këtu në këtë rrugë që është për komsorët? Po tani arsyeja është se aty poshtë ka shumë makina, është trafik dhe s'ka mundësi tjetër. Kalova rrugën për të dalë për të liçenit. Një çrregore kam prit për të kalu nga një krah në krahun tjetër. Sa? Mes 2 metra prej trafikut. Aty bëhen ndërtime, këtu bëhet kasapanu me makina. Plurë dynjaja në rrot liçeni. Prej punimeve që janë ndërprer aty poshtë, edhe i gjithë trafiku makinave është kthyer në këtë rrugën këtu. Po sigurisht, kosto e përditshme. Ministria e Transporteve prej më se 2 javësh për efekt sigurie ka bllokuar pjesën e segmentit të Unazës së Madhe të Tiranës që të çon në drejtim të rrugës Komuna e Parisit. Në këtë zonë ndodhi një aksident tragjik, çka detyroi ministrin të ndërmarrë këtë mas. Punimet në Unazën e Madhe janë ndërprerë për mungesë fondesh, por deri kur do të zgjas kjo situatë? Trafiku në këtë zonë duket se do të zgjas pa një afat konkret, derisa qeveria të gjejë fondet e nevojshme për të vijuar punimet në segmentin e Unazës së Madhe të kryeqytetit.